Tragjedia që goditi familjen Kelmendi ka prekur të gjithë opinionin publik. Mes personazheve që kanë shprehur ngushëllimet e tyre është dhe Joz Marku, i cili ka pasur një raport aspak të mirë me Gjestin. Lajmi i trishtë për humbjen e një jete kaq të re, na i prek zemrat të gjithëve. Ngushëllimet e mia më të sinqerta për familjen dhe uroj që Zoti t'ju japë forcë për ta përballuar dhimbjen. Qoftë lule e xhenetit, shkroi ai. Përveç Jozit ka reaguar dhe ish-partnerja e këngëtarit Egli Tako. Askush prej nesh nuk është në kohë për të qenë i dëgjuar në këto momente të errëta. Doja shumë të mos e lexoja kurrë një lajm të tillë dhe të mos besoja. Më dhemb zemra. Zemërthyer i shpreh ngushëllimet e mia të përzemërta familjes Kelmendi. Zoti ju dhëntë forcë ta përballoni dhimbjen e kësaj humbje kaq të madhe dhe shpirti i të voglit tuaj pushoftë në paqe, u shpreh ajo. Edhe Xhibani ka marrë një vendim që të mos publikojë këngën e tij me këngëtaren Veca Smolnica. Reperi përmes një videoje ka shprehur ngushëllime Gjestit duke thënë se kjo është gjëja më e paktë që mund të bëjë pas kësaj tragjedie. Moderatori Ledion Liço ka reaguar përmes një postimi në llogarinë e tij duke i dërguar ngushëllime Gjestit dhe familjes. I trishtuar nga ky lajm i kobshëm për një familje të bukur që pak muaj më parë gëzonte. Bëhuni të fortë, atë do donte dhe ëngjëlli juaj, u shpreh ai. Ish-banorja Xheneta Fetahu ka shprehur ngushëllimet më të sinqerta për Gjestin. Ngushëllime të sinqerta për Gjestin dhe familjen e tij. Zoti ju dhëntë forcë e durim në këtë kohë të vështirë, ndërsa shpirti i tij pushoftë në paqe dhe dritë të përjetshme. Kujtimi i tij i mirë do të mbetet përgjithmonë në zemrat tuaja, u shpreh ajo. Kjo pasdite la një shije shumë të hidhur për të gjithë shqiptarët, për lajmin e kobshëm ku vëllai i Gjestit u nda nga jeta. Stafi jonë bashkohet me dhimbjen e familjes Kelmendi. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.